edhe kemi vuajtur shpirtërisht, pa marrësi se në familje s'kemi pasur me një të dëmtuar. Por, njëkohësisht jemi edhe prapë të lundur, prapë shpirtërisht se shqiptarët kudo që janë, janë bashkuar dhe po sjellin ndihmën, tregon dashurinë e shqiptarit për shqiptarin. Kom gjurë, shpije, kom gjurë, komplet. S'kam dhe frikë shumë nga tërmetet, o që di kjo, përse frite mi nuk fjenë shpi. Faleminderit Kosovës që e bashkoj këtë popull Kosovë, Shqipëri, sa s'bova ki në herë, s'ka bova ki në herë. Simpatia e popullit shqiptar për popullin e Kosovës është e pandarë. Është një gest humanitar që s'ka bojë një deri sot. Ekziston paniku, do më thonë, sepse si thash është një situatë që është e pazakon, nuk është se jemi mësuar me raste të tilla, por që shpresoj që të normalizohet, sepse është në të mirën e vetë qytetarëve të rinis jeta. Sot është 28 nëntori, është dita e flamurit. Tirana duhet të ishte në fest, por Tirana është në një gjendje që po i gjendet pranë gjithë personave që kanë pasur nevojë në këtë moment. Si sot, si nesër, kudo që të ndodhë.